Një histori dashurie e mbyllur keq, ku personi më i dashur kthehet në armikun më të madh. Për plasje, sherr e ndonjëherë fatkeqësisht edhe dhunë fizike. Por ama mbyllet. Dhe për secilin nga ish partnerët, nis një jetë e re larg nga kesave negative që sjell fundi një lidhje. Por a ndodh gjithmonë kështu? Para disa vitesh, kam njohur një djalë, ai ish beqar, unë jam edhe. Jo nuk e dy fëmijëve, për personi që kam njohur 2 muaj vazhdua mirë, pastaj e pash që nuk ishte ide një për mua, nuk ishim asnjë gjë të përbashkët, mendova se të shkëputesha, nuk më linte. Më kërcenonte nëse nuk vazhdon me mua do të vesh gjithë jetën me të zeza, më kërcenonte për fëmijët, madje aty në fshat më doli edhe një 2-3 herë në rrugë kur shkoja për në punë. Kjo zonjë që porofen traumën nga ish i dashur i saj, tregon detaje rëngjethëse për personin që kishte në krah, Denis Gjata. Iku në Gjermani, hapi Facebook me emrin tim, me foto time. Në fillim kishte vënë në foto normale. Fotot që kishte edhe time, i hidhte në për Messenger. Ju i kishte dërguar burit të si me motre, ju dërgonte të gjithë njerëzve tim, në për foto time shkruante, kjo është një sekës, kjo është një pshu, do më thënë gjëra nga më të ndryshme. Gjatë kohës që mua më shantazhonte, ishte në Gjermani. Ma dje më thoshte unë isa, dovi të të vras, dovi në një moment u tremba. A nuk kishallin ti, kishallin e fëmijëve. Të ketë babi Facebookun edhe ti ve në foto të këtila, të shikoj vajzën e ti. Ti shkruaj djalit në Facebook, djali minore në kopili mamit. Vajzët ti dërgoj foto të ti me vajzës, vajzën nuk guxonte të fliste me kamer me një kushurirat ti me apo sepse i të dërgoj një foto. Kam punuar në dy lokale, ju kishte dërguar foto. Pra, si pa zonjës, a i ka kërkuar jo vetëm ta denigroj publikisht në përmjet rjetëve sociale, por me ligësim më të madhe e ka prekur aty ku dhe më shumë. Tek buka e gojës, duke dërguar fotot intime, pronarve që guxonin ta punsonin. Ma di ku kam punuar në lokalin e parë, ti kishte dërguar foto ati pronarit lokalit, ti kishte thënë që përzere nga puna. Edhe në një lokal tjetër ku punoja si banakire, edhe ati kishte dërguar foto dhe kishte thënë të njëjtë gjëra. Pak nga pakujdesia e pak nga distanca fizike, zonja i ka nisur të dashurit në mënyrë konstante foto intime. Më pas, ai në dashakejsi ka krijuar një album të cilin e shfrytëzonte jo vetëm për ta shantazhuar, por edhe për ta detyruar të linte çdo punë që ajo niste. Në momentin që unë isha në atë fshat, ju dërgonte njerëzve aty foto. Në momentin që unë ika, i la njerëzit aty, ju dërgonte në vendin ku unë vajtë të jetoja. E kanë denancuar në polici, në qytetin ku unë jetoj, aty e kanë thirur, e në një moment unë mendova të tërriqa denancimin, sepse më premtovi që nuk do i hajithte më fort. Dua që të atakoj dhe t'i them për balë, një herë e mirë që të më lërë rehat mua, të shofi jetën time dhe a i të shofi jetën e ti. Pasi kemi marrë gati shmërin e grua së re, së bashku me të lëm takim në Korçë, në pritje të ishit për ndjekës, i cili prej 2 vitesh ishte kthyer në makthin e saj më të madh. Gruaja duket e tensionuar dhe ndoshta pak e trembur nga kjo përballje. Pasi për ndjekësi na ka lënë në pritje për më shumë se 2 orë, ai i kërkon ish të dashurës që të takojë në bilisht, ndoshta me synimin për ta rikthyer edhe një herë raportin intim me të. Dhe ne nisemi më një herë me shpresën se kësaj radhe do ta kemi përball. Kuptohet, në fillim nuk durhym, por e lëm të shijoj momentin. Si e të më ka në kokë se dhe erë të gjërë këta. Të thashë, ajde në... Ku të vinja? Në kokë, më shumë. Më se, po, së mund të vinja ashtu me ty, me të ratëve që më ke rrë. Që të vema tje ku, ke dhe në ti vendi, dhe të më sjarash për Facebook. Që ma ofe, për qëfar i tërgo një 5 një minore në jetë. Për qëfar i shkrua je kopili mami, për qëfar mi ke bërë të këto gjëra, ti kife ditë shkua, vi e sjaroje e mua, që punë ke me 2 minore, no? Telefonin e keme vete që janë fotot, je i sigur. Po jo bre qëtë, që janë në fotot. Qa bre zje, asë në kipi. Në që të ta kujtë do të apër pra Facebookon. Pa, për qëfar, të sigur ato foto të dalin, sa ato foto vetëm ti i ke. Ja ke dërguar punë, ati që ku punon ja unë, që i ke dërguar fotot, si nërsekë. Për Allah vetere. Për qëfar? Për debate. Për qëfar? Ti kam dërguar gjë. Po vizitoj gjë. Po bëj çfarë bëra? Po bëj çfarë? Po çfarë? Po çfarë ke bërë gjithë këto gjëra ti? Ti mund të pa ta besim. Po çfarë situatë na ke ta unë? Unë dua që sot këy më vet marr fun, sepse duroj dot më kshu. Prit të mos nitë kshu, ma prit të vashava. Ne nuk do ikë në vrap. O Denis, mos më bëj kinezin. Tani se ti e di shumë mirë që ato fot
Mami, babi, ti, strada veta ju, ju shkruajnë, që të një vërnjë ato? Pa e sërda vërnjë, të duket vetja. Së si e kam konë në? Erdhe më të kërkove të takoj. Do të plasim një të tjaro, e të tjene stigu. Ku të kam prekur unë ty? Ke shkateruar nga ana psikologjike fëmijët. Sepse nuk mund t'i shkruash një fëmijë kokili mamit, apo t'ja dërgosh ato foto. Kjo gjë është e vërtetë thuaç. As i kam dërguar atje. Po mi pse mohon? Pse mohon, unë po pse. Pasi i kemi lënë për disa minuta në një bisedë të tensionuar, ku vajza i kërkon llogari, ndërsa ai ka një hall krejt tjetër, vendosim të përballemi me përndjeksin. Sikur e vërteta të dalë. Po lënë dalë. Ti je i sigurt? Po jo. Për të shkuve. Përse më ndojesh të fshesh gjëra? Jo, vë më fshesh asgjë. O, Denis, ti fshesh gjëra. Qa fshesh, qa nuk fshesh? Asnjë gjë. Kamila Xhakaj, gazetare emisionit Piranjat. Si kalove, Denis Gjata? Mos më merr ti ora. Si hapa Dresa Falco një zonja, një nëne me dy fëmijë të veje? Mund ta ditë lutem? Dhe pak atë djali. Për çfarë arsye kërcënon dhe shantazhon? Ç'pun ke ti me këtë grua? As kërcënoj, as bëj. Ajo. Ajo më ka kërcënuar. Po i kam me unë. Po. Pse keni hapur adresa me foto nudo? Pse keni përfituar nga besimi i saj? Kto që po bën janë shumë të tepërta. Të do vriten njerëz. Kush do vritet po kërcënon? Do vritet. Jo, jo. Kërcënoni. Jo, ajo më ka kërcënuar. Si të ka kërcënuar një grua? Çfarë të ka hapur adresa? Jo, jo, më kanë marrë të tjerë nga burgu i Greqisë dhe nga. Jo, i kam. Jo, i kam. Kam qenë në Gjermani. Kjo është një grua vetëm që porrit dy fëmijë. Po shumë mirë. Keni patur një marrëdhëni që ka zjata nuk ka zjat 2 muaj. Po shumë mirë. Dhe ti për 2 vite e ke përndjekur. Jo, jo, as e kam përndjekur fare. E ke kërcënuar, është hequr nga puna për fajin tënd. Jo, jo. Për çfarë arsye i ke bërë këto vetë? Jo, më ka kërcënuar edhe unë sa kam kërcënuar. Penalisht. Unë i di, ajo i di. Ajo i di të gjitha për dhe sa ka ardhur këtu dhe kërkon ndihmën tonë. Ti shumë mirë, juve zgjidhani. Zgjidhja e vetme është të çojmë polici. Po shumë mirë, në polici të më shkruaj. Një person që shantazhon një grua, po, një nën që porrit vetë me dy fëmijë e ti gjeneron publikisht i denigron figurën e saj. Duam të vënë të drejtën në vend. Po nuk vjen të drejta kështu për këtë mbudallaqe. Si vendoset duke vrarë njerëzit si shtat ju? Ja ku e ke policinë dhe fol me policinë. Ato vjen turp për veprimet që ke bërë. Jo, bras më vjen turp fare. Po të bëj fare që ti. Jo, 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 jo. Nuk i kam hapur asnjë gjë. S'ke hapti adresën? Ajo që më ka kërcënuar. Mesazhet që na ka treguar ajo që ti ke pranuar që je Denis Gjata. I ke thënë hajde një natë tek unë. I ke thënë hajde një natë ta lëmë kaq. Ç'është ky shantazh? Për po vriten burra. Po i ke bre, ti nuk e ke idenë çfarë po bën. Mua të mvitur më. Shkon një nëne me dy. Ti vitur pasaj. Ti mor ti bësh shantazh ta kërcënosh. Po kush është ajo të më kërcënoj mua? Ç'a kërcënimi të ka bërë ajo ty? Pse s'e ke denoncuar? Përderisa ato paska kërcënuar ty, që ke ndier ti gjithë ky djalë kërcënuar nga një femër me dy fëmijë. Ore ik të përfituar nga kërcënimet. Vetëm. Vazhdoni drejtin komisariat. Po, po. Personat si ti meritojnë vetëm burgun, asgjë tjetër. Personat që nuk ndjejnë as pikën e fajt për veprimet që ka bërë.